Krimi kushteve për arsimimin e të rinjve dhe mundësive për punësim janë prioritet në agendën e kandidatit demokrat për kryetar bashkjerë në Dibër. Në takim me të rinjtë e Peshkopis, ku i pranishëm ishte dhe kryetari demokrat Lulzim Basha, kandidati Sherif Edin Sheu tha se shikon rinin si forcën e realizimit të projekteve të ti. Edi Rama ka thënë që unë jam pak i vjetër. Por, fatmirësisht, unë jam rritur me rinin. Në moshën 22 vjeçare, unë kam qenë profesor. Do të krijojmë një vizion të ri. Por realizimi tyre kërkon energji dhe këtë energji do ta marrë tek ju. Për krye opozitarin Basha, rinia është pararendja fitore së Partisë Demokratike në Dibër dhe në gjithë Shqipërinë. Ju jeni pararendës të parë. Fushata zyrtare e Partisë Demokratike për zgjedhjet lokale në Dibër u çel të premten ku teksa prezantonte kandidatin Sheu, Basha tha se vendi do ta ndjejë ndryshimin kur partia e tij të vinë në pushtet dhe kur ai të bëhet kryeministër. Në këtë miting ku shfaq pas 90-sh në krah të kreut të partisë ish deputeti Besnik Mustafaj.